por njëkohësisht protestuesit u dërguan kancelarive të Europës dhe të botës, se krahas një narkoshteti të instaluar në Shqipëri, krahas një monizmi që bazohet në vjedhjen e votës nëpërmjet krimit, drogës dhe mashtrimit, ekziston një popull i tërë, i ngritur në këmbë, për ta hedhur në Lanë, për të përmbysur këtë regjim.